Meridiani nuk ndalet, thumbon Angel pas rikthimit të saj në shtëpi. Meridian Ramçaj është një nga ish konkurentët e Big Brother VIP Albania. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. I cili u eliminua javën e kaluar nga shtëpia. Medaljen e tij ka bërë shumë deklarata lidhur me banorët të shtëpisë, kryesisht ku ka sulmuar Donaldi, që nga vendimi këtij të fundit për ta çuar në televotim. Megjithatë, së fundmi ai ka thumbuar dhe Angel Shkirën, banoren, e cila u televotua nga publiku për të lënë shtëpinë, edhe pse fati që me të për ta rikthyer sërish në lojë. Me sa duket ish banori ka vendosur të reagoj lidhur me këtë situatë duke e thumbuar atë në rrjetet sociale. Fillimisht ai ka postuar një poll në llogarinë e tij të Instagram ku shtron pyetjen për ndjekësit. Kur shkoni me pushime, si e prini biletën ju dhe alternativat e mundshme janë vajtje dhe vajtje ardhje. Më pas ai nisë rubrikën Ask Me Question duke bashkangjitur me shkrim A beson tek fati? Dhe me foton e një fallxoreje që duket se është një thumbim për moderatoren që është etiketuar si fallxore nga Ilir Shaqiri.